Besoj deri aty Trump do duhet të ndryshoj strategjinë, sepse kam përshtypjen që edhe vetë, paktën sikur se edhe nga kampi i ti i thonë, ka bërë gabim që e ka nënvlerësuar, të paktën deri tani figurën, apo emrin e Kamala Harris, sepse thonte që u largua një person, ajo u largua nga një person, krejtësisht i parespektuar deri para 5 apo 6 javësh më parë, ishte një njeri që nuk ishte asë një shansë për të zgjedhur, ishte asë kushi, por ja që sot është kandidate dhe rivale Donald Trumpit në garën e nëntorit, dhe madje, sondazhet më të fundit tregojnë se në shtetet kyçe, ku tradicionalisht demokratët përballen me republikanët, Harris është përpara Trump. Exact. Pra, është një, do më përnda e përmonda dhe më herë që do më kukur u bëzë dëmësimi i Biden nga Harris, do më të gjithu gjendëmi parë një situatet të paprashikuar dherë në fund. Pra, edhe kur flitë më parë për zëmënsimin e Bidenit, për mëndeshin kandidaturat të tjera, në më Harrisin se mërë të shumë njëri seriosisht. Edhe fakti që tani ajo u bë kanë kandidatë zyrtare, ka një mbështetje ose një mobilizim të uziazëm në rrethet e demokratëve, pra një lloj që rri energjizimi të mbështetjes së demokratëve, ka kaluar në një, do të thotë, ka shkaktuar një lloj kështu hapësire bosh në kampin e republikanëve, kryesisht në, do të thotë, e përqendruar rreth Trumpit dhe zëvendësit të tij që ende ata do mos kanë arritur dot që të artikulojnë akuza politike ndaj Harris, ose më saktë akuza politike do ngjason rënd po përgjithësuar politike ndaj Harris, dhe do kryesisht sulmet e tyre janë përmbajtur rreth Harris si person, por jo rreth politikave të saj. Dhe kjo ka bërë një nga dhe një ato që shpesh në më shumë komentuese kanë quajtur si një gabim edhe e Trumpit gjatë kësaj periudhe, që është fokusuar më shumë tek aspektet personale se sa tek aspektet politike. Por që pas kësaj jave mbetet për të parë që si do orientohet Trumpi, do në natyrshëm që ai do rifokusohet prapë tek çështjet politike që ndan atë dhe Harrisin. Shumë thonë edhe që Trump mund të jetë duke u dorëzuar, sidomos pas atentatit ndaj tij. E besoni apo nga një natyrë si ajo e Donald Trumpit që bëri gjithçka për të siguruar përsëri nominimin për një tjetër garë presidenciale, vetëm tërheqja nuk mund të mendohet? Tërheqja është fjalë e madhe. Unë se mendoj që Trump në këtë moment mendon për të tërhequr. Përkundër, ai është duke menduar që si të do të thotë se bëhet më agresiv në mënyrë që të bindi votuesit e pavarur. Por, do më të në gatën tati është e vërtet që ka zëra, ka teori që flasin për një loj impakti që ka patur do më të në tati ose të antio për atentat dhe Trumpit, dhe më të e vërtet e një rritje për e kësa paranojës për qënë sa më i sigur, do më në kjo ka pasaj edhe efektet të tjera kërësisht në raportet me votusit që për cila Trump merte një loj, le temi, kreditit më të pasë sa Biden, sepse ishe më direkt, ishe më jafrushë me votusit, do më kishe më, ishe më dinamik, kurse në këtë kontekst të ri, ku aji do më shbërë më ndërgjeshëm për rezikun që i kanoset, edhe kërë raport me votusit mund të preket. Par efektit do ketë, është më vështirë që ta parashikosh, por që pa tjetër do më nga tentati do më të thua që nuk ka padrë asë një efekt edhe në mënyrën se si Trump ishtë duke bërë fushat, apo që do vazhdoj të bërë fushat. Por që nuk më se besoj që do më që a i të vini një moment që të rriqet në këtë moment nga gara, do më të është një, do më ka shumë, do më jenë shumë investuar shumë për të zhvilluar fushatën dhe për të fiturat të që të rriqet. Kjo qetësi në duke të paktën publike e ti mund tjetë edhe një taktik ndoshta e zgjedhur nga vetë republikanët për t'i dhënë hapësirë zonjës Harris që nesër të mund t'a godas. Dhe me qënë se ne do të kemi dy debate në vazhdim, sepse do të ketë një debat televizive edhe mes dy kandidatve për zëvëndës president dhe jo vetë me zonjës Harris dhe zonjë Trump, nëse i kthehemi debatit më të fundit, Biden-Trump, një debat që fundosi kandidaturën apo edhe imazhin e zotit Biden në sytë amerikanëve, ai sa u detyrua edhe të bëjë një hap pas. Mund t'ju pyet zoti Frashrik, ekziston ndonjë mundësi që zonja Harris të mos pranoj ta zhvilloj këtë debat me Trumpin? Do ndodhi ndonjë gjë jashtëzakonshme që ajo të tërhiqet.
Në ajo dhe tani ka thënë që qëndron debateve, do marrë pjesë në ato debate. Por që këto zgjedhje po don janë të tilla që po tregojnë gjithmonë të paparashikueshme. Që është zorqe që të vësh dorën në zjarr të thuash që po don Harris do marrë pjesë në debat, po kështu ata, por që deri tani të dy partitë kanë qëndruar idesë dhe premtimi që do marrin pjesë në fakt në debatin e parë. Pasaj se çfarë bëhet aty, domosdoshmë zorqe që thuash, por që hequr më janë këta aspekte spekulative dhe domosdoshmë që ngre më shumë peshë kësaj idesë që zgjet janë shumë të paparashikueshme, domosdoshmë thënë këtë. Ka më shumë që të dy kandidatët do fokusohen më tepër ndaj politikave edhe ndaj njëri tjetrit tani. Do në anën e Trumpit, domosdoshmë kjo javë sprito që të ketë ndonjë, le të themi, protagonizëm të shtuar të Trump, sepse është javë që i takon demokratëve edhe domosdoshmë është një lloj kështu respekti reciprok që edhe mediat edhe kandidatët japin njëri tjetrit. Por që nga mbyllja e konventës, atëherë do të fillojë një riemergjizim i shtuar i fushatës republikanëve, po kështu e demokratëve. Por që don ai që pritet që të ndodhi është që Trump të fokusohet domosdoshmë jo thjesht tek sulmet apo akuzat personale që i kanë ndaj Harris apo drejt trashëgimisë së saj si zëvendës presidente, po drejt politikave që e do ndjeke. Edhe po kështu edhe nga ana tjetër, po edhe Harris do fokusohet më tepër se sa politikane më e qëndrueshme është, më premtuese për të ardhmen nga Trumpi. Do forca e saj do jetë më tepër tek zonja e idesë që është një kandidate që është më qëndrueshme, është një kandidate që është më e preferueshme. Edhe është kandidate që jep rezultat. Edhe kam përshtime që fushatë rrët kësaj teme do të rrotullohet në raport me Trump. Amerikanët, por edhe ne, si pjesë e globit, do t'jemi me sy drejt Shteteve të Bashkuarat Amerikës në 10 javët në vazhdim, javë intensive fushate drejt zgjedhjeve të nëntorit. Zoti Frashi, faleminderit, se besoj se deri në nëntor do ndajmë edhe të tjera biseda së bashku për zhvillimet ndërkombëtare, por edhe për fushatën prezidenciale. Ishte kënaqësi. Kënaqësi për mua. Ju përshëndes. Ndërprerja e ndihmave për Ukrainën nga Gjermania është fatalitet, kështu e kanë thënë.